Janë pastruar mbi 26.000 metër linare kanale kulluese në njësinë administrative të Bushatit, por nuk mund të thuhet se kjo është garanci për të evituar përmbytjet nga rreshtet gjatë periudhës së dimrit. Ky proces duhet të vazhdojë, pasi ka detyrime dhe autoriteti rrugor për të pastruar kanalet në anë të rrugëve kryesore, por që akoma nuk janë pastruar, thot administratori Bujar Shima. Me ata kanalet është ka probleme. Faktikisht, autoriteti rrugor shqiptar ju ka dhënë firmave kontraktuese për mirëmajtjen e tyre, por nuk ka se kanë nërhy në atë masën e duhun. Do të thonë, ata kanë mirëmajt rrugën me prerjen e barit, me sinjalistike, me gjitha, por me kanalet nuk ka se janë marrë. Aty duhet më nërhy pa tjetër. Si për shembull rruga kryesore në momentin që ka rreshit shumëta, mblidhen projet e malet, kodrave dhe vinë gjitha në rrugë. Do të thonë se ka edhe për momentalisht e bllokohet, ka edhe bllokime rrugës. Për Bushatin dhe gjithë fushën e Nën Shkodrës, me mjaft të rëndësi për kullimin, është nyja kolektorëve te kura Xholulet. Shima kërkon që bordi rajonal i ishullit Lesh duhet të ndërhyjë për ta vënë në gatishmëri të plot, pasi ka akoma nevojë për pastrime. Faktikisht, Teshera është kanal që është pronë e bordit kullimit dhe ka nevojë më ndërhyjë. Ka nevojë. Bordi ka ndërhyrë disa pjesë me ata mundësitë e veta, por aty ka nevojë për me ndërhyrje. Po pa shkarkime ata nuk asë mund t'i përballojnë ata kanale, se janë shinë, janë sasinat mëlaja të ujit dhe krijohet përmbytje. Bushati është zonë e ndjeshme nga përmbytje gjatë stinës së dimrit, ku në raste të veçanta si në vitet 2010-2011, niveli i ujit ka arritur deri në 2 metër. Kjo e stimuluar nga shkarkimet e hidrocentraleve, me përjashtim të shkarkimeve të hidrocentraleve. Në rastet me rreshje normale, shiu, rrjeti kulluesi i Bushatit funksionon normalisht nëse është i pastruar.